Një djalë shumë i ri, por një personazh shumë i dashur për shqiptarët, ai ka arritur të rrëmbejë zemrat e publikut shqiptar. Në fakt, duhet të thënë që është tamam talent i ri, por që ka bërë bumin e vetë në pak ko. Sot ka ditë lindjen, më kërcënoj, si dashë që është dashë dhe kanë fiksim kërcënimet koti, janë kërcënimet koti fare. Që tha, po s'ma urove ditë lindjen, unë nuk vi dhe unë i premtova që doja uroj Olsi Bylykut ose i njërë ndryshe Kimikati Portokalli me Happy Birthday Mr. President. Olsi, mirë mëngjes, jo, foto që i foto. Mirë mëngjes. Faleminderit. Mirë se erdhe, po shnishim vjet. Faleminderit shumë, faleminderit. Shumurime për ty. Shumurime për ty. Shumurime për Olsin. Shumurime për ty. Unë ndjeva shumë xheloze ziliqarët ma pova keq. Kaq domethënë, s'ka gjë mas kësaj. Donë gjë. Tash se keni mëna i tortan. Të lutem sill pak dhuratën që kemi përgatitur ditën e dieshme për Olsin. Por bëje hyrjen me atë këngën që jo të parë me të dytën. Jo, jo, shiko. Mirë. Po deshi ta veshim zogu si Belly Dance. Po pra thuj i dhuratës të veshit ta. Apo do si Haziz. Ja ma unë them rafsh ishte shumë që bukur dhe kja surpriza që më bot. Unë më diva shumë gjeloze se Olsi sa po më tha bëra 20 vjeç. E disa i natë e pata. Më kapi një ziliti. Më falë, se po të flasë si me të pas vlajnë që se kam pas kur. Edhe më hypi për lartë. Të mërë dhe shë, shë një si kësho, e si... Në ka shumë s'ka si problem për mu, nuk e di ku që nërë problemi për këte. Jete kjo kamera, Zemër. Ha, më falë, e kje për balë. Ti njërë si Kimikati Portokallis, sepse tash më i përjafshëm, njërë si të njohin, je bërë shumë personajë i dashur dhe gjithë shka tjetër. Si ishte hyrja jote në Portokallis, si ishte hyrja jote në pjesën e aktorit të humorit? Po, flasim për kohën kër jam fut në Portokalli. Po. Atëherë, unë kam njoftë, si fillim, kam njoftë tjerë Besin, Bes Kallaku, dhe një nga këto forumet rinore, dhe aty pata kontaktin e parë. Gjime lësini, vla? Jo, pata kontaktin aty. A i edhe mund të këtë qënë të lagja, vetë ka që duke kërruar aty. Pa, ajte të qofim qa goza shka kërë. Lagja. Edhe aty pata kontaktin e parë me Besin, që i kërkova një mendim për të futë në Portokalli. Aty u takun, patëm disa takime që i tregova unë tekstet që po shkruja ndërko, dhe shkova për audicion, kohën që bon audicion, gjithë më në parës të filloj Portokallia, dyja fëpara bon audicionet për... Gjdo vit, bon gjdo sezon, bon audicionet për Portokalli, dhe... Pra le temi që shtysa ishte... Jo shtysa, po trampolina, se shtysa ishte... Besi e shpytja radhës? Se si është ajë se ty Besi ty... Besi që ta gjeni... Besi, po ju futim pun, do rogën e pak. Dhe në qësës na, si a jemi si që isha unë që s'desha me adhën fare, këve bërin në një form tjetër, do pëhet një reklata 200.000 lekë. Ja ta shpikon, pse do të shpi? Dhe kujtoj se Diana e hangi, Diana e adha me zemër ata. Digjo, pse të mere është ti për shumë, thot, ja e futa unë, më kede 100.000 lekë bërgjë. Sma boni qefi, sma boni këtë, thaj, më mi shiko, zdu të ma dish për në erë Po, atë të unë të kam premtuar kod, pa lidhje. Jo, se 200 kam nënë, 200 dëmi apës, ba. Po, vetë, që mua beti, dhe këta, atë njani, atë njani më së të mgjemi u këtu. Ok, atë jasinë që kemi si me takat lutën të ashtë, se ta për që kësë surprizë. Se zdi për këtë do futëm, asë ne, se besi mu ma tha vetë me thonë drejtën. Unë kam bo lek, tha. Kam bo, tha, bol, tha. Jepi, tha, të me të shotën. Edhe me vërtej që ka bo, unë jam ala. Jo, bravo i qovë. Dëgjo, kemi insertin për Olsin? Po, e ndjekim, e njohim pak më mirë. Para se flasim, japim pak insertin. Olsi Bylyku, i njohur ndryshe me emrin Kimikati, është një nga emrat të MNZ dhe më të dashur për publikun shqiptar. Olsi është një nga aktorët e rinj, por mjaft të talentuar. Ai u bë i njohur në përmjet humorit të ti, që sjell çdo të diel në mbrëmje në Portokalli. Por Olsi nuk u njihet vetëm për humorin që sjell, por edhe për ironin në formë sarkazme që zë një vend kryesor. Ai është mjaft i ri në moshë, dhe brenda një kohe shumë të shkurtër, arriti të fitojë zemrat e të gjithë shqiptarëve. Pasi Olsi u bë i njohur për mes emisionit të përjafshëm Portokalli,
ai vendosi të marrë dhe një tjetër drejtim, ku bë i njohur jo vetëm si aktor, por edhe si këngëtar. Në datën 11 korrik të 2017-s, Olsi ka publikuar videoklipin e tij me titull Kisha Menu, në bashkëpunim me Lorenz Hasrama, ku teksti është shkruar nga të dy palët. Në datën 20 mars të 2018-s, Olsi publikon videoklipin Kush Jam, ku teksti është shkruar nga vet Olsi. Qa është kjo lidhja me këngën, Olsi, tani se... Unë kam pas njofje. Me këtë. Po ndjek rrugën e bisit se guptoj. Po pra! Ja, në qofë se gjo këngët e mija, e guptoj që nuk kam lidhje fare me... Besin. Me talaman. Me ratin. Por, kam dashtë komercialin t'ja lej Portogallis, atë pjesën e ironisë që unë kam aty me gjithë të showbizit, dhe ma në muzikës duke qenë se unë kam i mosh të re, po flasë, kam dashtë duroj diçka tjetër që presin njerëzit nga unë që të bëjt anime këtë mosh, do me thonë. Kam pas, kam shkrujt për të duru diçka një mesaj, një noshta diçka më të madhe dhe se vetja që unë kam shpjegu. Sidomos kon nga fundit Kush Jam që unë kam bëja, kam bëja në luft me vetën, do me thonë për ju dhe nga unë një njeri thjesht që ka lota një të kjo bota artit, bota showbizit edhe që duhet të boj këto gjonat të shi që jam trend sepse u bone pjesë e kësaj fushë. Dhe e kam bo këtë arsye duke pyt vetën që ti nuk duhet bësh atë që tani zjodhe të u bone ky që jetë ashi dhe duhet bësh të gjona sepse këshu e do fusha. Boj ato gjona që ti do të bësh pavarësi se jeme këtë fush dhe jep atë që ti do t'japësh. Po, kundi esh më mirë, si aktori humorit apo në këngë? Kundi esh ti më vetja jote? Unë ndihem të këtë dyja vetja ime sepse unë gjithmonë shpre atë që ndjej të këtë dyja. Unë kër ullem e kam thonë që kër ullem të shkruj material, varet se si e kam qëlimin. Në qofë se mjepet për muzikë, sot ullem edhe shkruj tekst muzike, edhe në qofë se jam për Portogalli, pastaj se muzika ka këtët mirë që unë, edhe në qofë se jam i mërzit, ose kam i problem, ose e shpre aty, kurse Portogalli e gjithë tjetër, në humor nuk shpre do të... Pa tjetër, do rrish gjithmonë, dhe thënë, nuk intereson njëjë të halet e tua, është të dheja, se ne e përjetojmë qdo ditë këtë, që të kuptoj shumë mirë. Pa, se unë e ditë që u bote këtu, s'kam. Ndërku që edhe materialin e Portogalli si e shkurash vetë. Ne ishim bërnda kamerave. Ne ishim kuadrat. Ne pas kamerave vërim qëtë. Okej. Ndërku që edhe materialin për Portogallin ti e shkuran vetë. Pa, pa. Të gjitha materialin. Të kontrollojnë pastaj nga... Nga regjizori jonë Altin Basha. Edhe të dy materialet, si Kimikatin, si Lacat, që kam edhe Mirgenin, me Xhodën. Ate e shkrujmë të dy, Lacat, kurse Kimikatin e shkruj vetëm, që nga fillimi. E kuptoj. Tani përditshmëria të ndikon në material në përgjithësi? Ose ka i personazhe që i shef rrugës edhe direkt të uku që i ka fix për... Këto personazhe që zakonisht shef rrugës, unë i maj i regjistroj si personazhe dhe mund tjetë diçka që mos me e djek me një temë, mund tjetë i personazhe që mund të bësh vetës komplet, këto individet që mund të shofësh gjatë ditës që tako. Por këto këngëtarët, për shembull, nuk ka ditë që s'bëj nej budallik. Nuk me lejmë pa punë. Qa të folë me? Nuk ka ditë që nuk me lejmë pa punë. Nga e me origjin t'i orësi? Tiranë zbëllit. Unë nga Marika i me origjin nga... Nga Marika. Nga tuni Marika, ka tunarë Tiranë. U sa biset që e qetë shumë gjesë. Në për më pëlqenë. Të pëlqenë? Kora? Si ndihesh të ne? Ndihesh mirë? Shumë, shumë keq, nuk kam qenë... Vëshë ka u knaqëm, sa se ju si... Ja, ja, u knaqëm, u knaqëm. Qështë kyqë? Zogu në njef? Këzog. Po qef? Jo, zog në tunës, jo. Po qafole? Po që ku ka... Zogu në lushnjes, ku ka një i që se... Ashtë, a jesh nga lushnja me nga mami dhe nga babi është nga veri. Ju, por është i lindur këto. Po, është personaj shumë interesant. E kam po në re. është me vërte shumë interesant. Lidhemi me Zogu, a i do të bëjnë ty një parashikim se ti e dashi. Zogu, që ka si ajo tipja me e që mbaron me a? Me a, pra. Pa pra, jetë mirë t'i këta. Ku jere të shumë, ku je? Ku je ta unë kësha zemrën t'ate. Ku je ta unë kësha zemrën. Ma ke synjit, po si rush. Pa, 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 pa. Shkina, ku jere katunari im, ku je? Ku je? Ojme, se një folësim?
Pa, pa, pa. E jef nga afër? Nga jo, afër se di. Nuk, më duket se kemi rastist me një ambient, unë se maj me një ambient nga të dy dut. E, a jemi pa në i herë të dy nga afër ne? Më duket se po. Ne të dy? E. Ua. Jo për zotin, vetëm tashi. A, okej. Okay. Unë jam shumë keqi me memorien, më thënë të vërtetën. I'm so sorry, kërkojnë dyrës, ma shumë, sepse kam një agent shumë të ngjeshur. Kalojmë tek Olsi, pra, ti Olsi je dashi. Po. Më dëgjo qik me vëmëndje tashi. Më të ju bafshim vjetë se kom ditlindje në sotë. Ka ditlindje në sotë, zogu. Shumurime për ty, shumurime. Për ty, shumurime dhe për mua. Shumurime Pra, happy birthday ti giri gidak ta. Happy birthday ti giri gidak. Pra, shumurime dhe i qin pra verat lumtura disponim dhe arktim. Sa më të mirë sot dhe gjithmonë për ty. Olsi, më dëgjojnë qik. Do më thush të vërtetën o qunë. O, vetëm të vërtetën, nuk kam dhe një në herë. O, zemër jetë tu, sëmë që mire. Më dëgjoj, qik, ojtësi. To kohë ty zemëra ime, nuk të ka pas shumë duk leku, ke pri shumë leku. A i është dashi, ore, a u bën dashi leku, zë bën njeri. Më dëgjoj, qik, e ua, si e kam gjetë. Për zotin. Kur ta marrësh sa i madh jardhun më vdekshi falale. Më dëgjoj çik Ermesin, kur ta marrësh rrogën kësaj radhe. Si, si, si. A, do ta marrësh rrogën ti dhe gjysmën e rrogës do ta futësh në një qese të pahapur sheqeri që të gdhi gjithë natën. Dhe të nesërmen do t'i thush që mami jot ta bëj një kek ose një sultiash. Mbas me një këtë mërkë. Jo, jo. Pra, Olsi do marrësh rrogën. Pra, shpiguje procedurën dhe njerëse. Procedurën që shumë interesante për gjithë të që ishte në përkëshu. Ma dhe gjoj qik tua katunari im, dhe gjoj qik tu. Po, po, jo më sye vesh. Pra, ti do marrësh rrogën sot. Po, ashtu. Jo sot, jo, e kam, e kena me 5. Mos e thua e vlasë të në të gjëmoj skiftera. Dhe gjoj mua këtu tani. Dhe gjoj zemrën tate, që leku të të ketë duk, ti do të futësht një pjesë të legve të një qese e pa hapur, pra, një të një kile sheqera, tje do të gdhi gjithë natën dhe të nesërmen, do t'i thush... Po si mund të futë edhe një procedurë se si... Do hapet qesja, e pa hapur që është, do futë e lekë, do i mbasha atë. Po, po. Nesërmen do bëj mami kek ose sultja. Po, mami jo do bëj një kek, po është më mirë një sultja shtë mirë, ta bëj me kanelë sipër. Me sheqerin ku ishi futë dekët? Po. Po, me sheqerin ku ishi futë dekët. Ti dashi me Me tip diareje. Nuk ka një se më djenë. Se ajo është në rëgur një të njështë. Era 10.000 veshë. Dëgjoj mua. Me jetën private, dëgjoj qik, do kaloj qik të plani sentimental. Po shkoj këti nga zemra. Si është olë, si lidhur apo jo, i dashuruar apo jo? Për momentin, më dëgjoj qik, për momentin, ti je vetëm fare, je single. Se besaj. Më dëgjo, ky ka shumë flirtime, shumë puqi-puqi, por presje, akoma si ja ka bë zemra bam për dikë këti quni. Po, pikë qudice. Pashtë i presi për gjigjen në kanta autori. Ama, dëgjo në qikë. E ka i 100% është njështë. Ollë si je i dashurua? Ja. Ua si e gjeta, happy birthday, digi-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 
fundi muajt shof një pikë çuditse, do habite shumë për një muaj, do thosh, "Qyqja s'ma priti menja nga filoni." Do thosh, "Ah, mor zog çampate thon." Do të thon, "Për mirë apo për keq?" Për keq. Jo, jo, nuk ka, dëgjoj, do habitesh, do të thot mbasi dhe një zhgënjim i vogël nga një X person që ti nuk e ke prit shof një pikë çuditse. Dhe do thosh, "Çam ke thën mor zog Tirana." Dajte të shkruaj çik në Instagram ku je zog ose mi ke gjetë gjitha. Një sekond, o zogu po si është dashi, është pasionant, s'na fole fare për pjesën e zjarrt, a kupton? Pra, si është Olsi, edhe si dash. Pra, dëgjoj mua, ky pasionet i ka lënë zemra ime, kur ka qenë 20-21 vjeç, kjo e ka menjë në kele, ku ke puna. Po 20 vjeç mush sot, ore! O të hëngë, të raftë e mire, inshallah. Po kjo është në qese, qese. Kjo është gati për flak. 20-20. Shis, me vërte? Për zotin sot, a e shep që abuzove me mu. Qy, më mund, unë e dita 25 këte? Jo, jo, Ermes, njësoj si rastë që ta gjithë direkt peun e tamponit. E, ta kjo qeka i në malit, kjo
qeka cilësi e parë, mi goce. Si që ke qefti. Si që ke qefti prazogu. Si që ke qefti prazogu. Kjo është sigur. Është peshk deti jo rezervuari. No e! Nga kjo peshku levrek, nga kjo qefliu që e tunë bishti. Pra zogu tani flitë për pasionin të lutët, se mbaruam edhe do të bëjmë një dy pyetje vetëm. Kryesoria, pra për ta mbyllur, kryesoria është pasioni një profesioni, që do të Olsi bën me shumë pasion gjërat që bën, dhe shoh një sukses të garantuar, amin, amin, kaq. Vazhdo da të bisni lëmë? Jo, lëre. Mirë zogu, hajde, shikemi nesër. Je njështë të rëndës, hajde. Jemi në 3 minutat e fundit, themi pak planet që ke Olsi për... Do më thënë, ke bërë dy këngë, ndërkohë që je i përjafshëm. Ashtë ka, mi me ca mendime e njeri unë, do mos ma të pikë që të gjithë dhe. Që ti, që të shumë. Zje, disë që reagimi. Vështë të kërkur rëmë në tru, i këte e kësë besta. Që asë bëmë vaki? Asë ti. Rëndra janë, tha bëmë vaki dhe zdalit. Planet që ka ullë si për, ndoshta një këngë të tret, përveç Portokallis? Për momentin, Portokallia është e para, për arsye sepse ka shumë presion si punë, dhe një moment që mund të largohesh, jepi rezultat aty që nuk. Nuk duhet. Sepse është javë për javë dhe kërko shumë impenjim paktën për këto ko. Por, presim verën që normal aty kam krimtari nga ana jashtë Portokallis, sepse është periuda që ne kemi sezonin e pushimit. Kam njësë materiale bolë në studio, po unë nuk është se i kam projektet muzikore, projektet cilat që unë e për javë delejim, janami. E ke parasysh, unë nisëm për ta bot diçka, dhe në qofë se më pëlqia jo që po kryoj, mund ta hut për javë. Ja më shumë për shifin tënde, më dhe për kënajsin tënde, se jam për... Për kënajsin time, nuk e kam këthy në... Nëse do të vinte një ofertë tjetër që mund tjetë, do me thënë, konkurenti Portokallisë, do largohesh nga Portokallia? Ja. Për asë një arsye? Për asë një arsye. Asë për lekë më shumë? Ja. Se? Sepse kam bi 15 vjetë ka si emision, dhe akoma nuk ka emision humori që tjetë më i mirë se Portokallia. Mund të konkuroj. Dhe me ulljet që ka pas doshta Portokallia me sezone, prap nuk ka pas emision tjetër, sepse është një emision që akoma nxjerr promovo shumë të ri, dhe ka një staf të mrekullueshëm, si aktorët dhe si regjizorët dhe skenaristët që janë mrapa kësaj skene që unë po flasë, që këto japi një kontribut akoma më të mdhej. Do me thonë, unë për vete, ditë në hënë që ne kemi mbledhjen atje, që unë jam e i mosh 20 vjetë që jam akoma, duke mësu nga i staff, marë akoma, ditë në hënë që ne kemi mbledhje, aty nga që diskutohen të gjithë temat, si për doktorin, si për policat, si për këshu, merë dhe shumë informacion nga ato që janë aty, si nga regjizori, si nga merë informacion, dhe unë kam i informacion shumë bolëshëm për gjonat në përgjësi, sepse ne sulmojmë politikën, sulmojmë... Po, normal. Në fakt, më lejo të them përveç Ora Njuzit, që është dashuria ime parë, por Ora Njuzit është televizion informativ, do me thë nuk ka lidhje. Mua gjithmonë, stafi Top Channelit, më shdukur stafi më qytetar edhe më i përgatitur. Do me thë, spektaklet që ka bërë Top Channelit, nuk i është afruar askush. Që që i përshëndesin fort, edhe ti bën mirë që në rrasin të ndaltini, se ka ka që vide që merë dhe skenografia. Edhe altini dhe përshëndesin fort të regjizorin dhe falenderojnë që për emisionin ton jep gjithmon leje. Mirë, të dashëm ishën e të që jemi sërish nesë në orën 8 më njësit. Olsi, shumë falemderi që ishën pjesë, edhe 100 vjeç dhe njerë tjetër, zimër. Edhe mos arroni Instagramet tona, Besmirmetani, Diana Vis Shabani. Tungë.